Ushqimet. Jo, do të shku me marr pjatat. Oh. Se s'unë i marrim dot shumë. Se unë vetëm unë i kam marrë, dhe kur vjen puna, varja, a ti marrim. Është një cheesecake shumë i mirë po duket. Plako nuk kam mundësi. Gjyna mos i marrim. o? Ha, po shkoj marrim pjatat. Me që A do t'ikim bashkë, si marrim pjatat Jo, ti bashkë? rri këtu i mush- e i mushim bashkë. Mirë? Po, hajde tani, pa punë. Më që the kësi, se për zot s'kisha mend me Mos e gjynof ti lejmë këtu, qa thu? Ngeli ty pyet Gretës. Arriti shumë me shok, a e për qafon ti shok, unë thash. Atë jo idetë tua konservatore ne i njohim shumë. A hecet, o tash unë se me shoqen dorë për dorë. Po nuk e dorë për dorë, po tavolinë se ti jep dorën një shoqe nuk u bën. Se ty ta bën pyetjen, arri shumë afër me një shoqe. Nuk ta bën siç e bën unë. Mu mali ma ka marrë dorën. Arri dorë për dorë me një shoqe duhet? Mali. Bë, bë, ma nuk kanë hecë ashtu. Intrigante. Ma no. Po këtë e përgjigje. Po më the, po hajde tani edhe ti ke prek flokët e mi, çaj bin tani? Po flokët me të kam prek, s'kam prek. Çaj bie tani? Ti ke prek flokët, thot kjo tjetra. Hajde Greta, ajo po të prek çama flokët ju më po. Ai sa Monika. E ke parë te Greta, Greta. Më rëndë me qytesh, i prek e flokët. Hajde Greta. I më Greta se edhe feju me. Po do me thonë, e pra kuptoj. Hajde Greta. O Mateo, e pra. Blok. O Mateo, e pra, te po them që s'ka gjë të keqe, sepse mund të ketë edhe shoqëri, s'ka gjë të keqe. Po, nuk Kështu që vetëm Mama, e harroj. Herë tjetër do t'i pres dhe po mi afrove. Do t'i pres. Zot.